A e kështë në shumë Kosovën? Të duhet natën me ikë, jo ditën pa natën, dhe se me të pa kush. Qëka që ty në masë shumë për më në shumë Kosovën që bëthu, këtu ishtë dashtë me ikë natën? Ska kusht e këto për jetë, pa për nësi këto. Ka zëmë qysh në bjetën? Kem dhe farë penzijash, unë e jo, nalë në në kam. Jo ti, si? I Lopit? Po i Lopit. Lapjan. Si krej dyjeja. Si krej dyjeja. Dhe qka mirë është të regam? Valla ma shumë nej. Ma shumë nej. Pse nej? Gjalli ri me nej. Qështu e ka qkru zote. E ka qkru zote. Vitë se fa me bua. Veq. Të regam, qka të knaqë mas shumë ti? Ej, që na knaqë, nuk mundu me arrit ato heq. Pse? Pse, s'largi jem na. Kalëzëm, a i ki arrit krej qka ki doshtë? Jo. Qka të kam e të parri që e ki posë ondër më arri që atë sen? Shumë jam parri. Si që farë shemblë? Si ta në vëllohë. Pa pënsi, këto... A ki fmi? Pa. A ki djemë të rritën? Jo. Jo. I madhe dhe 11 vjetë. 11 vjetë i madhe. Pa. Të regam, së përnën kur zhu? Jo. Ka të zemë qysh në bjetën? Kem dhe farë penzijash. Veteranit? No, jo. Unë e jo, nalënën e kam, jetej me nalënën. Po nëjnë ndërkua, kaj. Po, shtu. Qka të ofrohet? Me i punë? Po. Kallëzëm cilën punë i kështë punu ma me qif. Po cilën kështë në pasë që fësë muj me hi ato. Pse? Po s'mon hen ato se nuk qojnë rengë tu. Cila punë është? Po i, unë e kam një shkollë hidroinstalu o sujësilë që në kam të kryëm. Ose kom praktikua këtu në Kosovë. A s'kanë mua? Apo? S'kom konkurua 2-3 herë, s'ka ndash me një edhe... S'ka përre më punë? Jo. Mas 2-3 herë konkurim? Pa. Me i punë tjetër shumë da ke punu në herë? Jo. Tjetër zanat nuk kam. Tjetër zanat s'ki? Jo. E të regam. A e kështë në shumë Kosovën? Të duhet natën me ikë. Jo ditën pa natën, nësë me të pa kush. Pse? S'ka drejtësi këto. Këtu ka veç gjithkush të vetin, këtu drejtësi s'ka. Që ty duka bua nëjë pa, në pa drejtë? Po aji muë e nashta drejtë për drejtë, jo po shumë po. Shumë kujna po, që ti ke të gjusë e rast? Po. Qka që ty në masumi për mërshu Kosovën që bëthu, këtu ishtë dashtë me ikë natën? Po aji... S'ka kushte këto për jetës. S'ka kushte? Jo. Nuk ka kushte. Që famenimi ki për një mos shumë e mua dhe trive cilë të emigrojnë është? Pa e kam po ata që këtu vjetë nuk pritin. Sa ma herë duhet me ikë edhe me arritë diçka, kush e ka njetë me arritë. Që përdu që në Kosovë nuk mundën me arritë? Një shumicë ja. Një shumica ja. Një pakicë. Dihet. Dihet. Ta që kanë biznisit të vitë. E të regam, në Kosovë sa vlerësohet punëtori si punëtori? Dhe i tash nuk u vlerësua, po tash këtu e kënej, ma mirë duhet me kamë. Ma mirë duhet me kamë? Po, se veç e kënë gjinja tash, këtu s'ka posë respekt punëtori kur ku heqë. Tash e shëtë që po më thujnë, më të regojnë që o ma mirë. O ma mirë? Ma mirë. Pse s'po këqyrë dhe me qëtë farë punë tash? Pa që është ma mirë? Pa jo, ne jo me jetë pak, që shtu dhe nëjë ditë sot mujtë me shtyje, duhet edhe më kujqë, ja më kujqë, ja me jetë për kujqë. Ja, s'ku më posë famë në kërë. Qështë jo me? Jo, vallohen, a di pse? Pse? S'po më lenu si a dole a kasë. Ma, a ta hinë dyherë një venë? Ja, nuk kur dyherë një venë s'ma jetë. Ja, se të lesha e ja. Ndryshëm, ndryshëm. Ndryshëm. A gjelëza më shamon dhe si i shkru në ideol? Nuk gjelëza, ja është të pa, edhe më pak një notit vjen. Një notit? Po. E qa kështë e botin e se të kishë leon? Gjejnë, a vlo, këta me këshyrë, a tje kejtë në fund më thonë, me këshyrë kënjet e bjën sy. Pse? Kini një stil pandyshe se kejtë. Ja me shfar, ja me shfar. Shuja Suzat Versace, të bëj veqët Dukat i ko. Dukat? Dukat. Qa bu në bro? Kuj ko vullën 585 kalëzë? Nuk e ko. Nuk e ko. Jo, ja, ka se jenë dvedhëta. Dvedhëta, ooo. Shëshë, a i ki bletë vjedhëma? Ja, ave. Dhorot i kënë. A, dhorot, qële far dhorotave të vjedhë, ej, dhorot e vjedhë. Qa, s'ki je? Kus ta ka bo që dhorot? Një shak. Një shak. E pas ke shokin hajnë. Po s'ki je bro, qa ke bo? Kalëzëm ku jetan? Lapjan? Lapjan. Si ke dyja ja? Si ke dyja ja. Kalëzëm, qka të bën krenor që i lapjan? Po vet fjalla lapjan të bën krenor. Pse po thush? Ako më makë nasi se kur të dikush lapjan? Kalëzëm, se ko qika të mira po dyjeva? Ko të mira? Po
Pa, deci ești, ka të mira, tash. A ka të mira, s'ka të mira? Pa, ja, ka të mira, po. Kalzem, sa femne ki pas krejt njët? Ja, s'kom pas femën kër. Qysh jave? Jo, vallajn, e di pse? Pse? S'pom le nusja dole e pas. S'pa të le nusja? Nusja s'pom le. A pi tutësh nusës? Pse mi ju tutë, bro? A i tutë, da? Qashtë të kalzem? Kalzem atë rejt shumë. Jo, vallajn, jo, vallajn. Hade. Kësheria trupin. Ja, ka që e me mnuc, Ja, ja, më majtë. Ata hinë dyher një ven? Ja, në kur dyher një ven s'ma jenë. Ja, se t'lesha, ja. Ndryshëm. Ma shumë brive s'jatë. Që mu s'më do kësheja. Tregom, a je gjelaz? Pak, po. Qka gjelazan ma shumë ti? Pa, s'pa di që më thonë, a moj... Po se ketë tash këtë gjelëz, a vëdhen pak, po. Si ketë shqiptar, po. Na edhe në horoskopi na gjelëza. Na po valohen. Pregom, a ele më shamon më dalë na për klabe? Jo. Më shamon më dhe shkurt më dalë më shuqe? I vërtas ka pak, a vëdhen ju, më smelon ashtë shumë shkurt. Ti ja, sa jo na i bërtet, po, ajo, ty ka dhëm sot bërtet. Jo, po kështu ju me bërtit, a vëdhen, po, merën vesh me fjallë. Merën vesh me fjallë. Apo përlohen i shpesh? Kaj herë. Po. Po shka përlohen i mas shumë ti. Për mos marrveshje. Po. A ki nusën gjelozeq? Pak është edhe, jo shumë. A shë pasi me pasë kështë shumë gjeloze? Jo. Me qëfart, ja. Ma mirë pak një tru, edhe... A ka pas rras shemull që je dollë ti me shoqe dhe aso i ka pëngu? Po si jem dollë, nuk jem dollë. Ska as shoqe. Nuk jem dollë. Nuk e dhe me pas shoqe. A të ngusin qika të qëllën? Jo, valojnë. Jo. A ti ka pasurët dhe rejteve sociale? Pa. Ti ka? Pa. Tash. A ti ka lyp shërri mos besimit, a shërri dashnisë modën? Jo, vetja ku m'jap. Vetja ku m'jap, po. A ti kështë gjolli sinqerë, se ku m'lonë me mi lypesh. Po, ja ki. A gjelëza më shamonë si i shkru në ideol? Po, nuk gjelëza, aja është të, po, edhe më pak i notit vjenë. I notit? Po. E qa kështë e botin e se t'kështë leonë? Po, më lenë që am i bo. A kështë e kajtë? Ja, besh farë. Ti ja, kalëzëm, Qysh e shprej dashnin? Qysh e thirë? Nuse. Pa. A i feju ma halavish femën? Njëftum. Jeni njëftum familje? Nuse. Pa. Halopa e pas nuse e thirë nuse. Halopa e pas nuse e thirë nuse. Ndrësha e thirë? Ta që po thirën këta e tritë? Pa, bebë. Jo, valojnë, jo. A e thirë jetë? Ka i herë, po. Shpirt? Shpirt, po, ka i herë, po, mu bebë, ti qysh adhen. A pe thirë në telefon të vishë, po du mu do të kom gjithë një matë mistet e. Jalla, ja, smoj. Zgodzaj? Jo që zgodzaj, po smoj. Smoj? Jo, valoj. Ani pa thirë në telefon të i dije që të dushëm. Ja, është në zonë, është të hola. Të hola. Po, që që sa ta më kalon me dollë me këta, se ti shkona e isha dollë me to. Kalzami, djem, bon një sinqirë. Aja u ka bua na i herë, smoj me dollë, së pëm len gruja me dollë me juve. Kur? A del shpesh me juve sët? Dhe më thonë, e kur të martohet, a thua, ka me dollë? Aja fshin një numrin? Dhe dilon që atë vëtaj. Në t'ko bërgja? Së në koshëm. Sa t'iko? Ja, s'pi përmenëm. Ma mirë. A po të shkur me t'i lyp? Po, a? Po që ata dojla sët... Kë më konë, da salat të bënë halal liki. Ja, që ata dojla sët, thash, përse me më jepë, së më jepë bilet, na pagun që shtë paka, dhe në. Veqë e zbrit minusin. Në kohë që është të bëvi, po shkojnë pohëm dika dorë. Po, valoj, ma erët pomë këto ngërë, po kemë thamë të thirëm. Ja, falem dirë shumë kjuve, jam zotë i rujtë. E, kalën e sa ma mira, respekt, lo. Zotë i rujtë, shime, respekt, e, falem dirë qëmë. A del shpesh me juve, sët? Dhe me thonë, e kur të martohet, a thua, ka me dollë? Kur të martohet, asë të thirëm. Asë, aja Së në koshëm. Sa t'iko? Ja, s'pi përmenëm. Ma mirë. A po të shkur me t'i lyp? Po, a? Po që ata dojla sët... Kë më konë, da salat të bënë halal liki. Ja, që ata dojla sët, thash, përse me më jepë, së më jepë bilet, na pagun që shtë paka, dhe në. Veq e zbrit minusin. Në kohë që është të bëvi, po shkojnë pohëm dika dorë. Po, valoj, ma erët pomë këto ngërë, po kemë thamë të thirëm. Ja, falem dirë shumë kjuve, jam zotë i rujtë. E, kalën e sa ma mira, respekt, lo. Zotë i rujtë, shime, respekt, e, falem dirë shumë.